Përshëndetje, unë jam Vojsava, prej 2 vitesh merrem me punë online, punoj si content creator. Ndoshta e kam nisur pak më vonë se një pjesë tjetër këtu që mund të punoj si freelancer, por doja të thëja vetëm diçka që vjet në të rinjtë e Korçës përfunduam si meme me atë lajmin që doli që të rinjtë e Korçës bëjnë 1.000 deri në 4.000 dolar. Unë doja të thëja që arruan të përmendin edhe pjesën që ne ndoshta jo të gjithë mund të arrin të bëjnë atë shumë të caktuar, por arruan të përmendin edhe punën që bëjmë ne. Ka pasur momente që ne mund të kemi bërë vetëm 2 orë gjumë për të marrë ato të ardhurat në fund të muajt. Gjëja që doja të thëja tjetër është se mundësit në punët online është që ti e vendosë se sa lek dëshiron të bësh në fund të muajt. Je ti që vendos sa kohë dëshiron që të argjosh në lidhje me atë gjë. Ndoshta jo të gjithë mund të bëjnë 1.000 apo 4.000 dollar, por disa të ardhura shumë të mira i nxjerrin në fund të muajit. Do disa bëjnë edhe më shumë se aq. Patjetër. Se ju thash pra nuk. Po, të gjithë fokusuan tek pjesa e lekëve se sa mund të bëni dhe harruan atë punën që tani ju duhet ta kuptoni këtë gjë që në Shqipëri Kornica thoshte të falin çdo gjë përveç suksesit. Kështu që në momentin kur bën një sukses, duhet ta pranosh që nuk të fal njëri. Dhe gjatë gjithë kohës pastaj do të jesh në sulm, nën sulm. Por me që këtu jam unë që unë isha viktima kryesore, se juve dakord u bët meme, po juve asu ditë njëri era parë që ju shikojnë me fytyrë, po unë isha viktima se filluan më tallin gjithë që ky s'është më në vete, ky flet për qartë. Mora sotiraqin në telefonit të ashore të bëjmë një video me këta që t'i nxjerrim, dakord tha, po mundua të bënte video, jo tha, po shiko se unë i kam takuar ata, po ata nuk duan të dalin, se kanë frikë, etj, etj. Kështu që nuk mos u qakaj shumë që u bëre meme, se nuk të, tani ndoshta, po tani do të thon patronazhiste, më keq. Nuk kam se ta përdorin atë fjalë, sepse do ta përdorin patjetër, se s'është vërtet thua ti. Po pikërisht s'është vërtet do ta përdorin, por s'është vërtet që se pikërisht se nuk është vërtet do ta përdorin. Kështu që megjithatë ajo që ka rëndësi është që juve jo vetëm dhe është shumë e vërtet kjo gjë. Shumë e vërtet. Jo vetëm keni bërë këtë gjë me shumë kurajo edhe me shumë shpirt iniciative për veten tuaj, por keni qenë një shtys shumë, do me thënë, se për ne. Dhe ne duam që shëmbulli juaj të replikohet sa më shumë, sa më shumë, sa më shumë. Dhe prandaj ju keni edhe një barë tjetër që si dallëndyshe e para të kësaj vale të re, të na ndihmoni për ta konkretizuar dhe për ta promovuar, duke treguar që kjo është diçka konkrete. Që realisht sot teknologjia t'jep mundësinë që duke pa lëvizur nga vendi, kudo ku t'jesh. Jo vetëm në Korçë këtu në qytet, dhe në këtë mjedis fantastik, por edhe në një fshat. Boll t'kesh një lidhje interneti, një kompjuter dhe ti mund punësohesh në çdo vend botës. Viola quhesh? Viola tha kam punuar për guvernatorin e shtetit Luizianës dhe se ka taku guvernatorin e sjerë. As guvernatorin se ka takuar Violën, Viola e njef guvernatorin nga fotografia, guvernatorin se njef fare Violën, dhe Viola ka punuar për të. Pra, kjo është bota e re e teknologjisë që jep mundësi të gjithve, dhe kur them të gjithve kam parasysh moshën tuaj që kap shumë shpejtëse. Unë me Nikon jemi të djegur në këtë anë, nuk ka profesor që na e fut kodimin. Nikos ndoshta po, por mua jo hir. Kështu që kjo është mundësia që t'jep teknologjia. Kjo është mundësia që t'jep teknologjia. Po edhe unë në rastin konkret, duke pas parasysh që bëj zgaravina,
Në përmes teknologjisë, sot, mund të kemë mundësinë, dhe kur them unë kam parasysh gjithë ata që merren në art, që nuk ka nevojë të, si dikur që duhet pa tjetër të dilje jashtë, të shkoje me dosje, të tregoje punët, galeri në galeri, dhe pastaj të gjeje galerinë sot, ti krijon faqen tënde, ka plot hapësira online ku ti mund të ekspozosh punët e tua. Unë kam shok të mitë që punojnë, edhe s'po përmend emra, po janë shok artist, do më thëmë, të cilët punojnë në shtëpi dhe shesin online punët e tyre, jetojnë jashtë vendit dhe s'lëvizin fare nga shtëpia, fare, punojnë pikturë, ditë, natë dhe shit online. Kështu që është një mundësi komplet tjetër që është krijuar. Tani, kjo e kodimit është një histori më vete, dhe për këtë arsye ne do të angazhojmë shumë fonde për të arritur një objektiv që e kemi diskutuar me profesorin tu edhe me profesorin tjetër Orin që është në Sfond. Kemi diskutuar si mund të arrim këtë objektiv, duke mbështetur financiarisht, sepse këto kurse kushtojnë, dhe shumë kush prej të rinjve që mund të jenë shumë talentuar nuk kanë mundësi t'i paguajnë. Kështu që ne do të mbështesim nga kjo anë. Sigurisht që do të jetë dhe një farë konkurrence, sepse nëse do të ketë shumë kandidat, atëherë edhe ofruesit e këtyre kurseve do të detyrohen të zgjedhin bazuar tek mundësitë financiare. Por kjo është diçka që do ta bëjmë. Dhe Koça në një farë mënyrë është bërë, si thua, një lloj lokomotive edhe për të tjerët, sepse ka qendrën e inovacionit, ka një sistem, s'është vetëm ky program, po është dhe programi tjetër me ata të Kosovës. Kështu që unë dua t'ju falenderoj sinqerisht. Po në ideal ka që merret me të punë apo vetëm vajza? Ka ideal që merret me të punë apo?